Ushtria e Serbisë mohon akuzën e lëshuar nga Kosova se synonte aneksimin e Veriut përmes sulmeve terroriste. Shefi i shtabit të përgjithshëm, generali Milan Mojsilovic, në një konferencë për shtyp bashkë me ministrin e mbrojtjes Miloš Vučević, u mbrojt duke thënë se 14.000 anëtarë janë shumë pak për një detyrë kaq komplekse. Kurse Vučević pretendoi se po zhvillohet një fushat në dëm të ushtrisë serbe për të kufizuar manovrat e saj, ndërsa foli edhe për mundësinë e futjes së trupave në territorin e Kosovës. Nëse forcat e armatosura të Serbisë marrin një urdhër të tillë nga presidenti i Serbisë si komandant i përgjithshëm për të hyrë në territorin e Kosovës, forcat e armatosura të Serbisë do ta kryejnë një detyrë të tillë në mënyrë efikase, profesionale dhe me sukses. Ata nuk do të bënin asgjë pas shpine, por do ta informonin KFOR-in. Ata refuzuan provat e prezantuara nga Kosova dhe nuk nguruan të distancoheshin nga veprimet e Milan Radojčić, organizatorit të sulmit të armatosur të 24 shtatorit. Megjithatë, konfirmoi se ushtria po trajnon disa serb të Kosovës si rezervist. Milan Radojčić nuk a marrë pjesë në stërvitjen në livadet e Pasulianskit. Nuk a gjuetur asnjë pluma apo granat dhe nuk a marrë pjesë në ndonjë aktivitet. Në disa raste në vitet e kaluara ishte ftuar në stërvitje, por ai nuk ju përgjigj atyre. Dhe ajo që Radojčić bën në pronën e tij private nuk është punë e ushtrisë serbe. I mohoi me vendosmëri të gjitha akuzat nga Prishtina. Lidhur me sulmin armatosur në Banjsk të Zveçanit, foli edhe drejtori i të ashtëquajtërës zyrë për Kosovën në qeverinë serbe, Petar Petković, duke pretenduar se njëri prej sulmuesve është vrarë nga policia e Kosovës pasi ishte plagosur. Ai akuzoi autoritetet e Kosovës për falsifikim provash dhe kërkoi nga KFOR-i dhe EU-Lexi që të jenë objektiv dhe neutral sa i përket sulmit të 24 shtatorit.